Po bëhet nami në rjete sociale. Bora dhe Donaldi janë sërish bashk dhe ja çfarë po planifikojnë. Megjithse nuk kanë patur asnjë reagim nga vetë dyshja, as në fakt. Kjo vërteton se prej javësh po përflitet për një rikthim mes Bora Zemanit dhe Donald Veshaj. U tha se vetura po shtëpisë Borës ishte e Donaldit pastaj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dyshja u dhëtua në drejt Austris, ditën e sotme nga burime të sigurta, ka publikuar lajmin se Donaldi dhe Bora do të vinë me një projekt së bashku. Si pas tyre, dyshja janë rikthyer dhe do të shfaqen publikut së bashku në një projekt muzikor. Çifti Bora Donald do të jenë protagonistët e rëndësishëm në këngë pasi bëhet e ditur, se dhe teksti ka të bëjë me historinë e tyre të dashurisë. Ata do të xhirojnë një videoklip jashtë kufijve të Shqipërisë, bëjnë të ditur burimet e tyre, dhe së shpeti do të publikohet edhe për mbar opinioni publik. Pa diskutim, kjo histori duket se do të përfundoj ashtu si që edhe publiku e ka kërkuar, pasi është komentuar se te përmi sajo që farë dëshërojnë fansat e çiftit, Bora Donald është rikthimi i tyre.